Për sa një barazim që pak kush e priste sot? Pritet në futbol. Situata tila ka ndollë gjithmonë. Do të thamë që me ekipet të këti nivelit, kur janë totalisht jashtë çdo objektivit, bëhet ndeshje shumë më vështirë se me ekipet të cilët janë në krye të tabelës. Kjo gjë jam mundur për t'ia transmetuar ekipit gjatë gjithë javës, edhe në analizën e sotme, ku për mua është ndeshja më e vështirë e sezonit, megjithatë me sa duket nuk e kemi marrë me ka seriozitet, edhe si pasojë e kësaj ndodhi edhe ky gabim për mendimin tim rond. Megjithatë nuk mund të hallim një sezon të mirë ty në djembe, vllaznis. Besoj se ka kanë një sezon i mirë, por me sa duket nuk kena lat gatshëm për të pretenduar gjanat më për Europë, shumë e thjesht. Nuk ju përgjigj detyrave tuaja ekipi sot? Unë nuk mund të thamë se nuk ju përgjigj, ju e po atë vetë lojen, po ati raste, po ati shtylla, po a fund, me gjithate, thash më përpora, nuk pash nervin e duhen për qëditërisht është dy në eshele, më vlojnë dhe tërsh, nuk shof një anti nervë që kemi pas në eshe dhe fundit, ku marë parasysh me ekipet kërësore të kampionatit, të tabels, klasifikimit, dhe nuk të regojmë njëtë një shpirt gare të dhe kundur të një ekipit që nuk dhije gjase për kelu në futbol dhe për qalu në futbol, shumë e thjeshtë. Për ndeshës klubi ka kundestuar të kini dhe tre gjustarë në gjirë klasës, patim të kini të tre shë të patim ndeshë sot? Për mendimin të më po. Unë nuk du të marrë me gjustarë, më vjen keshë në lëmohën situatë në debat e tila, por është totalisht e papranueshme në finalizimin e kampionatit, ekipet e cilët kanë një objektiv dhe varen fatet e sezonit në momentet caktuar të ndeshjeve të caktuara për të mos pasur paraqitje të tilla, problematika të tilla, duhet eliminuar nga pjesëtarët e federatës kush janë që merren me zgjedhjen e arbitrave. Që nuk ka normale kur vllaznia është në luftë për vendin e katërt me Gjirokastrën, vinë arbitrimet nga Gjirokastra, jo pa atë vetë sot. Kishte shumë probleme në fushën e lojës. Ndoshta edhe penaltitë mohume për ne. Faula, ndoshta në karate momente të caktuara që nuk u jepshin. 3 minuta shtesë në 6 ndrime plus vonesa pa fund edhe të portierit, por edhe lojtarëve të Korabit duke u shtrirë në tokë dhe shtyhen 3 minuta, megjithatë as zgjidhje tjera ku i dhe unë jam totalisht i pafuqishëm për të bërë një paraqitje të tillë, kështu që keni një dyshim se Korabi luajti për Gjirokastrën sot duke qenë se e cekt, pak që s'dihet se për të luajë. Po s'dihet se për të luajë, sepse kemi pa i Korabi shpërfituar në momentet caktuar gjatë gjithë sezonit me gole Ada dhe këtu vinë të zjarrin sytë e ballit. Do të më kishte pëlqyer që luhet futbolli në këtë mënyrë çdo ndeshje, çdo ekip në Shqipëri. Kur ekipet nësh mobilizohen me një ekip, nësh mobilizohen me ekip tjetër, normalisht që mund të ketë edhe hamendsi të tilla, megjithatë nuk më takon mua thashë më përpara dhe fundi është e drejta kundërshtarëve për ta bërë diçka të tillë. Vazhdon të jetë në lojë vendi 4 shansi për Europën nëse arrihet të dalë formula. Unë që në fillim sezonit kam pas mendimet e mia për vllaznin, vazhdoj të kem po të njëjtët mendime. Për mendimin tim kjo ekip ka bërë maksimumin e mujtën për të marrë Europën, për të cenu krytë e tabelës. Normalisht kërkohen shumë komponent, kërkohen lojtar kualitativ, kërkohet seriozitet sistematik, kërkohet edhe seriozitet edhe në aspektin psikologjik, nëse mund të thamë kështu. Pra, sa më profesionist do të thotë përmbledhës shumë komponent më rëndë për të thënë emnit profesionist. Momente që na si ekip nuk japim njëtën, ose më saktë nuk e përgatisim mendrisht, ose psikologjikisht një ndeshje futbolit si një tjetër, do të thotë që nuk jena la gati dhe normalisht duhet shumë punë me kuptuar ta djem, që i për të lidhë futbol dhe për të kapë nivellet në mëja duhet ma shumë punë se fjallë, se ka herë merë me shumë fjallë dhe nuk fokusohen aty ku për qa punohet dhe për qa paguhen. Javën e arshë në Korçë, një tjetër për me shqiptarë? Për këtë arsye kanë kenë një etike këto tre pikë për vllaznin, sepse Shorti kam thënë është shumë i egër me ne. Që me gjitha dhe kjo nuk do të thosë do të dorëzonë, do të provojmë plosin gjithkund, por të lesh pik me Korabin në shpinë tanë dhe që do të pretendosh më atë e për në Korçë, gjithsesi nuk do të thosë që do shkojmë me Kalukohen, do të provojmë plosin futbol, po sot ka kënë thamë drejtë një kol, po nëse mund të thamë një knockout vetë vetës, jo kumë në shtarë, por ja kena dhanë vetë vetës. A gjithë më është a fjalla ma e duhen.